Pastet muajsh mbyllje teatri kombëtar eksperimental i vendosur në Art Turbina rikthen shfaqjet brenda në sallë. Këtë të shtunë dhe të diel do të vihen dy premiera për fëmijë, Hans dhe Gretel e për te imagjinatës në orën 10:30. Në kuadër të masave anti-Covid do të përdoret vetëm 30% e kapacitetit të sallës e përkthyer ndryshe, vetëm një në çdo 3 ulse, ndërsa publiku do të ketë në mënyrë të detyrueshme maska. Vendimi i eksperimentalit parashë matin e temperaturës në hyrje dhe në dalje, si dhe dezinfektim pas çdo shfaqje. Dje mirë, sepse jam drata regjizorë të parë tani që po e rinisim jetën kulturore dielën në orën 10:30, në ambientet e brendshme duhet të thënë. Një pjesë e cila është e konceptuar e tëra si fantazisë. Sa herë që një fëmijë imagjinat, platra përplas krahë dhe shkon nga një yll në yllin tjetër. Mirë po ndodh që fëmijët fillojnë edhe të mos imagjinojnë më, sepse janë të lidhur pas celularit, janë lidhur pas iPadit. Jam shumë i lumtur që më në fund po fillojmë të punojmë brenda në salla teatri. Hans dhe Gretel ka qenë një nga historitë mia të preferuara kur kam qenë fëmijë. Ka mesazhe për të mos gjykuarit njerëzit. Ndërkaq, Teatri Kombëtar ende nuk ka njoftim publik për nisjen e sezonit të ri artistik. Të premten, sindikata e tyre ka thirrur një takim me aktorët. Faktikisht mua më erdhi lajmërim nga institucioni, nga administrata, për mbarvajtjen e sezonit, që ke çuditshme që thon lajmërimet e sindikatës bëhen nga administrata. I bëjmë një kërkesë ministrisë për të na lejuar të zhvillojmë aktivitet. Kish kjo nuk ka asnjë logjik sepse ne s'kemi pse të kërkojmë leje ministrisë përderisa gjendja e fatkeqësisë natyrore që u shpall nga qeveria ka rënë. Ushëm teatri mbaroi gjendja. Ne duhet të zbatojmë rregullat e sigurisë të shpallura nga Ministria e Shëndetësisë. Ne duhet të fillojmë punën normalisht. Teatrot janë mbyllur që prej marsit të këtij viti duke paralizuar jetën kulturore dhe duke lënë të papunë 10 artistë që punojnë me projekte.